Prokuroria Speciale e Kosovës është e bindur që Zlatan Arsyç, i cili gjatë 20 vjetëve të kaluara shërbeu në policinë e Kosovës, ka kryer krime lufte në Kamenicë gjatë periudhës së luftës. Si pas organit të akuzës, Arsyç në bashkëpunim me pjestar të policisë sarbe dhe grupeve paramilitare, keçtrajtoi e kanosi me jetë Besim Muhaxhirin. Por si pas prokuroris, gjatë provave që do të prezentohen në këtë gjykim, do dëshmuat që ish pjesari policis, mori pjesë edhe në dëbimin e torturimin e civilve të tjerë shqiptar në Kamenicë gjatë marsit të vitit 1999. Gjatë si shqytimi gjithësor, do të bindeni nga deklaratat të dëshmitarve, si edhe prova tjera, se i akuzuari Arsyç e ka kryer veprën penale. Ndërsa Arsyç, duke u thirrur në kohën kur shërbente si polic, mohon akuzat. Që 20 vjet kam qenë polic i Kosovës në Kamenicë. E njoh Besimin dhe ai më njeh mua. Ajo me cilën po ngarkohem nuk e kam bërë unë dhe nuk kam pasur probleme me asnjë shqiptar. Megjithatë, mbrojtja nuk kontestoi se ngjarja ka ndodhur, por gjatë fjalës hyrëse tha se nuk ka prova materiale që e inkriminojnë Arsyçin. Avokatët e ti kërkuan që t'i zëvendësohet masa e paraburgimit me atë arrestit shtëpiak ose të dorëzanis. Jemi të gatshëm t'i deponojmë 30.000 euro. Mbrojtja konsideron që prokuroria nuk ka arritur të siguroj asnjë provë materiale. Gjykata ka refuzuar propozimin e mbrojtjes, i cili u kundërshtua edhe nga prokuroria. E refuzuar propozimin e mbrojtjes, odbija se prerë në falë, odrën e morë në falë, për dhe plegjën e masës e paraburgimit, za përkizja në të mjë dhe fiturë, Zlatan Arsyç është arrestuar në mars të këtij viti dhe po mbahet në burgun e sigurisë së lartë.